Parlamenti pritet të diskutojë për miratimin e buxhetit të vitit 2016 me gjithë paralajmërimin e partive opozitare se do të pengojnë mbajtjen e seancës. Në hijen e zhvillimeve politike, qeveria ka miratuar buxhetin prej rreth 1.7 miliard eurosh, duke shprehur bindjen se ai do të ndihmojë në rritjen e zhvillimit ekonomik të vendit. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Parlamenti i Kosovës pritet që nesër të miratojë në leximin e dytë projekt ligjin për buxhetin e vitit 2016, i cili kësaj radhe nuk është debatuar në mënyrë të mirëfillt për shkak se partitë opozitare penguan mbajtjen e seancave të rregullta të parlamentit. Opozita ka paralajmëruar se do të pengojë edhe seancën e caktuar për të hënën. Megjithatë, partitë në pushtet besojnë se do të kalojnë buxhetin që sipas qeverisë pritet të jetë rreth 1.7 miliard euro. Sipas qeverisë, ky buxhet do të krijojë mundësi për rritje ekonomike deri në 4%. Por ekspertë ekonomisë kanë shprehur pakënaqësinë me formën e ndarjes së buxhetit nga ana e qeverisë. Agron Temi nga Instituti për Hartimin e Politikave GAP thotë se nga ky buxhet nuk duhet të pritet shumë pasi që më shumë është shpenzues se sa investues. Dhe ajo që do të rezultojë prej këtij buxheti është vetëm një vazhdimsi e buxhetit vitit 2015 të buxheteve ndjen. Ajo që ka ndodhur është që qeveritë e kaluara kanë rrit pagat për punonjësit publik, kjo qeveri nuk po i rrit pagat, por po i rrit subvencionet sociale dhe krejt kjo po bëhet në dëm të investimeve kapitale, të cilat pastaj nuk po krijojnë vende të reja të punës, nuk po krijojnë zhvillim ekonomik dhe në realisht ne kemi një buxhet social ku një pjesë shumë e madhe e buxhetit shkon për kategoritë sociale. Zoti Demi thotë se me politikat aktuale ekonomike të qeverisë nuk mund të ketë rritje të qëndrueshme ekonomike. Me qëllim që të rritet baza e mbledhjes së tatimeve, për shkak se edhe këto thyra të shtesë në buxhetin e vitit 2016 nuk do të jenë për shkak se do të luftohet ekonomia informale dhe do të zgjerohet baza e tatimeve, por do të vijnë si rezultat i ndryshimit të ligjit për tatimin në lirën e shtuar. Dhe këto të fyre nuk janë të mjaftueshme për me gjeneru pastaj zhvillim ekonomik. Për vetë faktin që janë planifiku të fyre të vogla, qovë nga tatimin pronë, qovë nga doganat, qovë nga atë të këja, nuk janë të koptohet se do të ketë një zhvillim të hapshëm ekonomik në vitin 2016 dhe vitet në vijim. Për shkak se gjeneru si më i madhe të fyre bugjetore, sektori privat, ende është në gjendje jo të mirë. Eksperti i çështjeve ekonomike Naim Gashi thotë se buxheti i vitit 2016 nuk premton rritje të mirëfillt ekonomike dhe përmbushjen e nevojave të Kosovës. Unë mendoj se buxheti nuk është shumë premtues në krahasim me buxhetet e viteve të kaluara për arsye se ka një tendencë rritje të vogël rreth 4%, mirëpo ajo që unë shpresoj se do të nxitë rritjen ekonomike në Kosovë janë dy projekte të mëdha, të cilat shpresoj shumë që do të realizohen, është projekti për Brezovicën dhe ndërtimi i termocentralit 3. Mendoj se këto dy projekte dhe vazhdimi i dërgesave nga ana e diasporës do të jenë një injeksion financiar për rritjen e trendit të zhvillimit ekonomik të Kosovës. Me këtë buxhet ne nuk pretendojmë që të kemi një rritje ekonomike 6-7%, ku Kosova do të mund ta frenonte thellimin e hendekut të papunësisë. Zoti Gashi thotë se Kosova vazhdon të menaxhojë mirë ndarjen dhe shpenzimin e buxhetit, por një sfidë e madhe sipas tij mbetet mosgatishmëria për të luftuar ekonominë jo formale, e cila po e dëmton rritjen e buxhetit. Vitin 2014, Ministria e Financave dhe institucione financiare ndërkombëtare në Kosovë publikisht e deklarojnë se evazioni fiskal është 34%, që përkthyer në shifra i bën 450 milion euro. Në secilin vend të botës ka evazion fiskal, mirë po jo në nivelin 34%, dhe ajo që farë duhet bëj edhe qeveria, edhe institucionet kompetente, si që është administrata tatimore, dogana, policia, drejtësia, duhet fokusohen që ky evazion fiskal të ullet sa më tepër që është e mundshme. Ekspertët ekonomik të rishin vëmendjen edhe në faktin që doganat e Kosovës vazhdojnë të jenë burimi kryesor për mbushjen e buxhetit të vendit që si i tillë nuk është në gjendje të mbështesë zhvillimin ekonomik të Kosovës. Kosova përballet me shkallë të lartë të papunësisë dhe rrjedhimisht të varfërisë, ndërsa ndryshimi i situatës aktuale kërkon një rritje ekonomike prej mbi 7%. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.